Në kuadrin e kampionatit kombëtar të moshave, është zhvilluar në pallatin e sportit Ramazan Njala ndeshja midis Teuta Basket dhe Akademisë Sportive Dimitraq Goga, Goga Basket. Djemtë e qytetit krijuan një porsi të thellë dhe me gjithë ndryrimet e bura nga trajneri Besim Dervishaj, i cili aktivizoi të gjithë lojtarët e stolit, ndeshja përfundoi me rezultatin 160-35 për Teuta Basket. Ju urojm djemtë të Akademisë Teuta Basket, të cilët janë armëmia e basketbollit dursak, suksese të mëtejshme në rrugën e tyre drejt trofeve të ekipit të parë të Teutës. Edhe stafi televizionit Adrianet i bashkohet këtij urimi.